Si, Shikues të nderuar, tashmë e keni kuptuar se ndodhemi në banesën e deputetit të Partisë Aleanca për Shqiptarët, zotëri Elmi Aziri. Zotëri Aziri, faleminderit për pritjen në banesën tënde. Faleminderit që erdhët. Një shtëpi që ka vizitor, ajo gjithmonë thoj ka bereqet. Kështu që jeni të mirëseardhur në çdo kohë. Faleminderit shumë. Jemi në kohë pandemie edhe jemi në muajin e shenjtë të Ramazanit. Edhe këtë bisedë po e fillojmë nga këtu. Si të kanë shku këto 2 javë të Ramazanit tyje? A shkon mendja më shumë për bukë apo për ujë? Muaji i Ramazanit faktikisht është i lidhur me besimin. Nëse kemi besim të palëkundër dhe besim të fortë, natyrisht besimtari e mban mendjen tek adhurimi, e mban mendjen tek qëllimi që e ka prej fillimit muajit Ramazanit dhe është më pak i fokusuar ose i devion mendja tek gjërat materiale, tek ushqimi e kështu me radhë. Deri sot, deri në këtë ditë, ne kemi kalu shumë mirë muajin e Ramazanit, nuk kemi pas ndonjë vështirësi, natyrisht se nuk është njësoj sikur me ujë edhe sikur pa ujë, aq më tepër nuk është njësoj për ata si unë që janë konsumues të duhanit edhe të kafes, nga përditshmëria natyrisht që ka mbet, po realisht kemi kalu mirë, një pjesë të konsiderueshme të ditës e kalojmë në ambientet e parlamentit, në aktivitetet tona ditore që i kemi, pastaj rreth orës 5:30 kthehemi dhe e mundësi, ndonjë ritual, ndonjë lutje, vjen iftari dhe pastaj koha pas iftarit është më e mirë. Zakonisht, të them të drejtën, rrim natën deri vonë, e shfrytëzojmë pasi të pushojmë fëmijët e kështu me radhë, shfrytëzojmë kohën për ndonjë shfletim të ndonjë literature të caktuar, temave që na preokupojnë me punën në kuvend dhe nuk kemi pas ndonjë vështirësi të theksuar. Shpresojmë që kështu të kalon deri në fund të muajit. A të ndodh me zonë Ramazani, si thonë një fjalë popullore? Po, Ramazani nuk e zë kërkan, po janë ajo emocionet e njeriut që në momentet e caktuara dhe lëshojnë. Apo dhe ka mbet kjo shprehje në zhargonin popullor se të zënë Ramazani. Ramazani nuk e zë kërkan, po them, deri sot, faleminderit për Zotit, nuk ka pas ndonjë moment që kemi pas ndonjë acarim të theksuar emocional ose nervor, po ka kalu çdo gjë në rregull. Fundi fundit, agjerimi i Ramazanit është proces i vullnetshëm, nuk është proces i imponuar. Ai që ka vështirësi, mos ta agjeron edhe natyrisht është rahat edhe vetë edhe familja. Si keni qenë me pandemien? Si e keni kalu këtë periudhë? Falë Zotit, në familjen time të ngushtë nuk kemi pas raste pozitive me Covid. E kam qallën unë, zonja ime dhe fëmijët e mi. Përjashtim bëjnë 2 motrat e mia, të cilat jetojnë në shtëpi të veçantë, që janë të angazhuara në sektorin e shëndetësisë, njëra në Spitalin e Kumanovës dhe njëra në një barnatore private dhe sigurisht për shkak të komunikimit të përditshëm me pacientë dhe me njerëz, ka rastisht dikush i infektuar nga ta dhe pastaj është bartë si pasojë të këto, po fatmirësisht e kanë kaluar pa simptome, ndërsa unë personalisht dikun 10 ditë, 15 ditë para se me fillu Ramazani, kështu pa ndonjë simptom, unë bëra testet në Sistin dhe edhe PCR-in edhe testet e antitrupave, po fatmirësisht më dolën të dijat negativ që as nuk e kam kalu Covidin, po as nuk kam qenë pozitiv në momentin që i kam bërë testet. Nuk kam pas absolutisht asnjë simptom, kështu që deri sot jemi mirë dhe ne si deputet para disa ditëve nënshtruam vaksinimit dhe ne e morëm vaksinën e parë,
Unë isha te grupi deputetëve që u vaksinuam. Si po ndihesh, se po ka njerëz që po friksohen me marrë vaksinën. Jo, Ai absolutisht. kisha thonë me marrë, Unë i bëj apel të gjithë qytetarëve që të lajmërohen të mjeku am dhe prej aty pastaj të vazhdojnë procedurat e mëtutjeshme, sepse vaksinimi është forma e vetme që organizmi jonë dhe individualisht, po edhe si kolektivitet të bëjmë ballë virusit. Unë personalisht dhe të gjithë kolegët që jemi vaksinuar deri më tani, nuk kemi pas absolutisht asnjë simptom, nuk kemi pas as kodhvemje, nuk kemi pas as temperaturë, nuk kemi pas as ndonjë dhimbje muskulore, kështu që deri sot i kemi kalu në momentet më të mira dhe një ditë pas festës së Bajramit ne kemi terminin për vaksinën e dytë dhe shpresoj se çdo gjë do të jetë në rregull. tash po kthehemi herët në fëmijërinë tënde. Po na tregon si ka qenë ajo? Çfarë fëmijërie ke pas? Po fëmijëria ime nuk bën përjashtim nga fëmijëria e të gjithë moshatarëve të mi të asaj kohe. Unë jam i lindur në vitin 1976, domethënë 26 qershor 1976, dhe dikun deri në moshën 14 vjeçare unë dhe familja ime kemi jetuar në sistemin komunist. Dhe për atë arsye po themi që nuk bën përjashtim familja ime, fëmijëria ime nga mesatarja, nga shumica e mesatarës së familjeve shqiptare, veçanërisht që kanë qenë në atë kohë në Kumanov, që kanë jetuar në ato rrethana. Baba im ka punu një fabrikën e tullave në Kumanov deri në vitin 1988 dhe në vitin 1988 si pjesëmarrës i demonstratave për mbylljen e shkollave shqipe, shkollave të mesme në Kumanov, si shumë shqiptar të tjerë në Kumanov, ai largohet nga puna dhe burgoset. Do thonë, ka qenë një fëmijëri goxhe vështirë, fëmijëri ku jemi ballafaqu përpos me vështirësi sociale dhe ekonomike, ballafaqu edhe me presionin e pushtetit, presionin e sistemit, si një familje që nuk ka hezitu asnjëherë që ta thot mendimin e vet, ta shpreh revoltën e vet, kundër padrejësive që janë bë, e thash si familje për arsye se edhe gjyshi, domethënë prindi i babës, baba i babës, ka qenë në burg prej vitit 1945 deri në vitin 1951 në Mitrovicën e Sremit, në Doboj në Bosnë dhe ka përfunduar në Idrizov. Domethënë bisedohet për ndoshta për një familje që ka qenë në survejim të vazhdueshëm nga ona e sistemit, edhe ne kemi qenë 5 fëmijë, domethënë në familje, me prindërit dhe gjyshja ime. Unë e mbaj mend gjyshin nuk e mbaj mend. Dhe për atë arsye po themi është një jetë mesatare me vështirësitë e kohës, sikur se çdo familje shqiptare. Ne kemi qenë realisht të fokusuar në arsim, edhe sugjerimet e prindve, bile dhe insistimi i prindve ka qenë që orientimi jetësor të jetë arsimit, të jetë shkollimi, domethënë duke mos i dhënë përparësi, mos i dhënë prioritet përfitimeve materiale ose për të marrë për shembull rrugën e gurbetit, sikur shumë familje fatkeqësisht shqiptare dhe veçanërisht është shqetësues trendi i fundit i rinisë që po i braktisin vendin dhe po largohen natyrisht për një jetë më të mirë, po është fatkeqësi kjo që po na ndodh me pasojat që do të jenë edhe në dimenzionin kombëtar, në dimenzionin social, ekonomik, familjar, po ja që të rinjtë vendosin për alternativa vetë, vendosin për prioritetet veta jetësore. Si fëmija ke qenë i urtë apo ke bo sherrë? Po tash, si çdo fëmijë, unë nuk bëj pjesë të fëmijët e urtë, por nuk kam qenë as fëmijë lazdruar se s'kemi pas mundësi me u lazdru, se kemi pas komoditetin për të lazdru. Dhe besoj se për këtë pyetje më mirë është me i pyet fëmijët e mi, familjarët e mi, dhe ato mund t'japin ndonjë vlerësim më real mbi bazë të përvojave që i kanë me neve. Në shkollë fillore si ke qenë? A ke qenë në zonë si talentuar?
Po unë bëj pjesë tek nxënësit e mirë, të shkëlqyeshëm, edhe në shkollë fillore, edhe në shkollë të mesme, edhe në arsimin e lartë. Kam qenë, tash je modeste me thonë, po kam qenë te grupi nxënësve më të mirë të gjeneratës. Si rezultati kësaj në shumë landë shkollore, kam marrë pjesë në gara komunale, gara republikane. Dhe më thënë, kam bërë pjesë të grupi nxënësve të mirë, pëse së më thamë shumë jam vëdeste. Jeta studentore, pastaj e tha që, për shembull, familja ka insistu që të vazhdoni me arsimin. Si ka viju jeta pastaj shkollimi i më të tjeshëm, si student, çka ke studiu? Ne, gjenerata ime dhe disa gjenerata, dhe më thënë, pak më pas gjeneratës time, kemi pas shumë vështirësi sa i takon arsimit lartë, për arsye se ju dini në Maqedoninë e Veriut nuk ka pas arsim në shkollën shqiptare. Në vitin 97 unë erdhe momenti që t'jem student dhe vendosën që të studioj në Universitetin e Tetovës, Fakulteti Ekonomik. Ajo kohë ka qenë e shoqëruar me shumë vështirësi, për shkak po e themi prapë të presionit të pushtetit të sistemit asaj kohe. Ne në atë kohë nuk kemi guxuar edhe të mbajmë indeksat me veti në autobus, sepse shpesh herë ka ndodhur që policia është fut për kontrollën e autobus dhe nëse e ka pa indeksin në Universitetit e Tetovës, ka pas edhe maltretime edhe psikologjike, domethënë nga ana e policëve, tentativa për frikë kështu me radhë. Dhe në këto rrethana ne vazhduam, u regjistruam faktikisht në Universitetin e Tetovës, Fakulteti Ekonomik, dhe aty përfundova 2 vite jo të plota. 2 vite jo të plota, dhe në momentin që u hap Universiteti i Evropës Juglindore, domethënë u bëra transfer me disa kolegë të mi asaj kohe nga Fakulteti Ekonomik, bëm transfer në Universitetin e Evropës Juglindore dhe në vitin 2004 unë kam përfundu studimet në Fakultetin e Administrimit të Biznesit në Universitetin e Evropës Juglindore. Pastaj si u bëre profesorat? Unë në Universitetin e Evropës Juglindore kam pas fatin që të zgjidhem edhe kryetari i unionit të studentëve. Do thënë, atëherë të parë në atë universitet, në zgjedhjet e lira, 2 ditë ka pas zgjedhje, 2 ditë ka pas votime, 3 Amerikanë kanë qenë në komision, nëse nuk i kam harruar emrat Andy Gradinski, Matthew Hartman edhe Henry Dixon kanë qenë në komision, ka pas 2 ditë votime, kanë votuar studentët një nga një dhe unë pata fatin që ta fitoj atë garë dhe të zgjidhem kryetari i unionit të studentëve. Dhe natyrisht isha prezent në çdo organ të universitetit, senate, dekanate, domethënë kishim kontakte të përditshme sepse keni parasysh universiteti ishte në fazën fillestare të etablimit të tij, domethënë ishte ende pa u kompletuar si i tillë dhe zëri studentëve ishte shumë e rëndësishme në atë universitet dhe sot është shumë e rëndësishme në atë universitet. Dhe kjo më mundsoi kontakte me kolegë, me profesor, me përfaqësues ndërkombëtar që ishin të akredituar për mbështetje të zhvillimit të procesit të universitetit. Pastaj edhe, po themi, ishte universiteti në fazën fillestare kur kishte nevojë për kuadra, kishte nevojë edhe për kuadra të ri. Domethënë demonstrator, asistent të ri, asistent, duke i pas parasysh gjitha këto komponenta dhe suksesin, natyrisht suksesin tim gjatë studimeve dhe u kriju mozaiku që u kriju mundësia që të filloj si asistent i ri. Domethënë unë kam fillu si asistent i ri 5 vite, pastaj asistent 5 vite, pastaj me 14 shtator të vitit 2015 kam marrë thirrjen docent nga Senati i Universitetit. Me 23 shkurt të vitit 2015, unë kam mbrojtë dizertacionin e doktoraturës në Fakultetin Ekonomik në Universitetin Kirill dhe Metodi në Shkup. Dhe disa muaj pas asaj, pra me 14 shtator të vitit 2015, kam marrë thirrjen docent. Dhe sot e kësaj dite jam docent, me natyrisht unë i kam të gjitha i plotësoj kushtet për ta marrë edhe thirrjen e profesorit të asociuar ose profesorit inordinar,
Po kjo shkëputja nga jeta akademike, angazhimi, Politik. kam qenë edhe zëvendës ministër një vjet në Ministrinë për Punë dhe Politikë Sociale, tash jem gati 10 muaj jemi deputet dhe kjo ban një shkëputje dhe natyrisht, momentalisht jemi të fokusuar në dimenzionin politik të jetës shoqërore, si deputet, si në kryetar partije dhe ta shohim si po përfundojmë. A më mirë profesor o deputet? Në momentin që jam zgjedhur në deputet, natyrisht kanë pasu ato përgëzimet dhe urimet e shokëve, miqve, familjarëve, duke më uru sukses dhe unë kam thonë, e kam vetëm një dëshirë dhe vetëm një lutje, që mos të koritemi. Më thonë, mos dalim të koritur nga ajo shtëpi ku na kanë çuar qytetarët. Pra dëshira ime kryesore është që atë sa kam mandat dhe atë sa kam ditë të deputetit që qytetarët të më mbajnë mend si një përfaqësues i denjë tyre dhe mos të ndëgjoj për qytetarëve që i kanë rënë pishman që më kanë mbështetur dhe kanë dhënë votën. Pra unë jam i fokusuar kryekput, do të thënë prej momentit që e kam marrë mandatin, jam kryekput i fokusuar në përfaqësimin sa më të mirë dhe sa më të drejtë të atyre qytetarëve të zonës numër 2 të cilët më kanë deleguar në parlament. Apo në tregon si ka lindë interesi për politikën të kjo? Rroga e deputetit nuk më ka sfidu kur dhe nuk më sfidon kur. Sepse unë mendoj që kam kapacitet, më ka kriju Zoti me aq afinitete që atë rrogë të deputetit ta nxjerrë pa u bërë deputetën. Do të thënë është e fundit e cila më vjen mend. Aq më tepër kur qytetarët nuk e dinë, rrogat e deputetit nuk janë sfiduese, në Maqedoni janë shumë të ulta. Rroga ime e deputetit është më e ulët se rroga ime në universitet. Dhe këte ju si gazetar, hulumtues dhe çdo gazetar tjetër mund ta vërteton. Janë të dhënat janë publike dhe mund të shihet. Po motivi ka qenë individual, motivi ka qenë familjar, motivi ka qenë edhe, domethënë, shoqëror, po motivi ka qenë para së gjithash Reshat që një vlerësim i joni për gjendjen e përgjithshme, për situatën e përgjithshme socioekonomike dhe për pozitën juridiko-kushtetuese të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Unë e pata ditën e mërkurë, patëm pyetje deputetëve ndaj qeverisë dhe pata një bashkëbisedim me kryeministrin e vendit. Me qenë se ju e në Pikumanove e kemi shumë lehtë ta diskutojmë këtë çështje. Unë i thash kryeministrit që fatkeqësisht, djali im Joni sot është viti i parë në gjimnaz, në shkollë të mesme, sa mi frashën në Kumanov. Dhe as që mund të krahasohen kushtet në të cilat djali im kryen shkollën e mesme me kushtet kur unë e kam kryer shkollën e mesme. Domethënë ju keni pas më të mira? Jo më të mira, nuk mund të krahasohen. Dhe kjo është në kundërshtim me logjikën e Shëndosh. Logjika thotë që unë e kam kryer për shembull në vitin 1995. Logjika thotë që gati 30 vite pasi e kam kryer në shkollën e mesme, sot do duheshte kushtet të jenë shumë të mira, si në Zvicër, si në Austri, si në Gjermani. Ndërsa sot fëmijët e tojnë mësojnë në kontejner dhe mësojnë në objekt i cili një farë kohë në komunizëm ka shërbi si domethënë kanë qenë ndërtesa administrative një kombinati bujqësor. Dhe tash kemi një adaptim, një provizor, domethënë e thash edhe në foltore të parlamentit, sot në atë shkollë, domethënë pedagogu, psikologu dhe defektologu janë më në zyre. Kushte substandard. Sot ajo shkollë ka 1900 nxënës. Gjimnazi, teknika, ekonomia, mjekësia dhe biblioteka është 8 metër katror. Sot ajo shkollë nuk ka sallë të sportit. Bisedot një pjesë atyre nxënësve mësojnë edhe në kontejner. Domethënë që destinim kryesor e kanë magazinimin e mallrave. Po janë adaptu. Dhe tash unë du ta kryej një obligim ndaj fëmijëve të mi, para së gjithash. Para së gjithash, du ta kryej obligimin ndaj fëmijëve të mi. Nuk e di sa do të kem sukses. Nuk e di se deri ku do të shkon suksesi jonë dhe puna jonë, po për një gjë jam i sigurt se unë përpjekje t'i bëra. Unë shpesh herë në këto diskutimet tona unë e citoj Arber Xhaferin se unë nuk e mohoj që idetë e tija, domethënë
filozofike, politike, sociologjike janë udhërrofisi im, dhe më thëmë për ndërtimin e bindjeve, për trajtim të çështjeve, fenomeneve, dukurive, për pozicionime politike. Edhe ai thot kështu, ekziston një dallim në mes intelektualit dhe politikanit. Dallimi është se politikani shpreh gatishmëri për të marrë përgjegjësi dhe për të marrë vendim. Në intelektuali mund të shqesh intelektual dhe nga një pozitë indiferente mund të trajtosh fenomene, mund të diskutosh çështje, mund të japish mendime dhe vlerësime për dukuri, për rrjedhën e ngjarjeve qenë, që nuk është keq, është shumë mirë. E përmende pak kryeministin Zaev. Keni pas takime për problemin në shtetësirje. Prikjet thave janë shumë të mëdha shqiptarëve. Çfarë rezultati mund të presi? Mund zgjidhet ky problem me dekada për shembull? Nuk ka problem të pasgjidhshëm. Nuk ka problem të pasgjidhshëm, po zgjidhja e problemeve shpesh varet nga qasja që e kemi ndaj problemit, niveli i seriozitetit që e kemi ndaj problemit. Ne kemi ngrit këtë çështje sepse gjatë aktivitetit tonë kemi has një numër shumë të madh të qytetarëve që janë faktikisht fantom. Janë të përjashtuar. Fizikisht ekzistojnë, kanë shtëpi, kanë familje, kanë marrëdhënie pune, juridikisht janë inekzistent. As nuk numërohen, as nuk kanë drejt vote, as nuk kanë të drejtë të realizimit të drejtave sociale e kështu me radhë. Dhe besoni se ajo kategori e qytetarëve ka qenë insistuese për këtë çështje. Dhe ne ngritëm me dëshirë shumë të mirë dhe me një vullnet shumë të mirë që po ngrisim një çështje që kërkon zgjidhje urgjente, duke përjashtuar ato përfitimet e mundshme të pikëve politike absolutisht nuk janë rendite ato. Fatkeqësisht hasëm në kundërshtim të mëdha, edhe nga pushteti, po edhe nga opozita. Pushteti, qeveria e dha një përgjigje ofenduese. Opozita maqedonase. Po, opozita maqedonase. Pushteti e dha një përgjigje ofenduese se nuk i plotson ato kushte, nuk i plotson ato kushte. Thirreshin ligjin për të huaj, që ishte një absurd i llojit vetë, sepse ne nuk po bisedojmë për të huaj, ne po bisedojmë për qytetarët të vendi, apo? Dhe opinioni është njoftuar, ne kemi zhvilluar disa takime me kryeministin Zaev dhe me ekipin e tij. Ne kemi bërë një draft, të cilin e kemi dorëzuar. E kemi dorëzuar tek shumica parlamentare dhe jemi në fazë të pritjes së përgjigjes. Besoj se do t'ja dalim për shkak se është e pakuptim që qytetari që ka lind në Maqedoni, kemi rast që është i moshës 60, 70, 80, 90 vjeçare, nuk është i pajisur me shtetësi. Kemi raste 2 motra binjake, njëra 60 vjet, tjetra 60 vjet. Njëra e ka shtetësinë, tjetra s'e ka shtetësinë. Janë raste absurde. Dhe ne besoj që do t'ja dalim kësaj radhe, natyrisht, që ta zgjidhim këtë çështje sepse është e topshme. Maqedonia është nënshkruese e konventeve ndërkombëtare para 4 viteve, në 2015, për pashtetësinë të Kombeve të Bashkuara. Në kartën për të drejtat universale të njerëzit poshtë të Kombeve të Bashkuara, në mënyrë taksative thuhet që asnjë njeri, asnjë individ nuk guxon të jetë pa shtetësi. Unë e përmenda një rast në parlament kur e kishim debatin për shtetësinë, thash që në vitin 2007 ka pas një iniciativë disa deputet të Bundestagut gjerman që post mortum t'ia marrin Hitlerit shtetësinë për krimet që i ka kryer. Dhe paramendon nuk e kanë lënë t'ia marrin shtetësinë se janë thirrë në kartat universale për të drejtat e njerëzit, pavarësisht veprimeve që i bën, qytetari duhet të ketë shtetësi, duhet të ketë identitet juridik, duhet të ketë adresë. Ndërsa te ne, këtë çështje sikurse shumë çështje tjera, atë që e thash në fillim që fatkeqësisht tiparet etnike
janë shpesh herë faktor vendimtar për ta fituar një të drejtë ose për ta humbur një të drejtë. Dhe ne si organizëm politik, ne natyrisht se jemi të gatshëm deri në fund që të luftojmë të dukuri, dhe në kuadër të kësaj betejë kemi filluar me shtetësinë dhe natyrisht do të vazhdojmë. Shpresoj që ta përfundojmë me sukses këtë iniciativë tonën, jemi në rrugë të mbarë, po themi kemi dorëzuar të shumica dhe po presim përgjigjen e tyre. Besoj se përgjigjja do të jetë pozitive. Dhe regjistrimi u shty? A mendoni se edhe këtu ka pas prapavi politike? Ne nuk mendojmë që ka pas prapavi politike, ne jemi të bindur që ka pas prapavi politike. Për shkak se regjistrimi u shty si rezultat të një marrëveshje, të cilën e patën kryeministri Zoran Zaev dhe kryetari i opozitës maqedone Kristian Mickovski. Ishte një takim, një etnik që realizuan ato dy dhe prej aty takimi faktikisht bën vendimi për të shtyrë regjistrimin. Dhe unë personalisht e kam thënë edhe në Parlamentin e Maqedonisë që procesin e regjistrimit, shtyrjen e procesit të regjistrimit e kanë kërku Kisha Ortodokse Maqedonase, e ka kërkuar Komiteti Botëror Maqedonas, e kanë kërku Partia e Majta në Maqedoninë e Veriut, e ka kërku VMRO-DPUNE, dhe këto kërkesa të këtyre organizmave, institucioneve në një farforme kanë qenë një thirrje e heshtur për bojkot të pjesa maqedone. Thirrje e heshtur për bojkot. Dhe u pa faza e parë e regjistrimit, kur ishte faza e regjistrimit online të diasporës, numri i diasporës shqiptare arriti diku 170.000 nëse zgaboj ato ditë, ndërsa nuk kishim asnjë numër të regjistrimit të diasporës etnike maqedonas. Dhe unë jam i bindur se kjo është arsyeja kryesore se pse është shtyrë regjistrimi, nuk ka të bëj fare me pandeminë, sepse ata që shtyrën e regjistrimit e arsyetojnë me pandeminë, pas momentit të shtyrjes së regjistrimit ato kanë organizuar disa protesta me mijëra njerëz prezent. Ndërsa regjistrimi është proces individual, vjen një regjistrues në borë, me distancë, ti merr dhënat e kryen në regjistrimin, përfundoi procesi. Protestat janë ngjarje ku mblidhen qindra dhe mijëra njerëz. Dhe mundësia për të infektuar në protesta është pafundherë më e madhe se sa mundësia që të infektohesh gjatë procesit fizik të regjistrimit. Çka do të ndodhe me procesin më tej, shohim më bëj. Për momentin edhe Kuvendi është i bllokuar për shkak disa ligjeve. Kur pritet zhbllokimi? Kuvendin e kemi bllokuar ne. Opozita shqiptare, Koalicioni Aleanca për Shqiptarët dhe Alternativa, për shkak se edhe shumica, po edhe opozita maqedonase, deshën ta bllokojnë propozim ligjin tonë për shtetësinë. Ne me 15 dhjetor e kemi dorëzuar ligjin për shtetësinë. Pra kemi respektuar 100 ditëshin e parë të qeverisë, natyrisht i kemi dhënë qëndrimet e tona, po nuk kemi pas ndonjë aksion për ta vështirësuar punën e qeverisë, që ka përfunduar diku në kanantori, dhe pas asaj kemi dorëzuar me 15 dhjetor propozim ligjin për shtetësinë. Dhe kryetari i parlamentit e ka fut në procedurë parlamentare diku në fillim të muajit mars. Në fillim të muajit mars. Do të bisedoj diku për vonesë 18 ditore. Dhe ne thjesht nuk e kemi kuptuar kurrë nevojën për një prolongim kaq të gjatë të diskutimit të fuqes në procedurë parlamentare pa periodiku përfundimin e çështjes. Dhe kur erdhi propozim ligji në parlament, VMRO-DPUNE, partia opozitare, e bllokoi me diku 5-6 amendamente propozim ligjin tonë. Dhe ne të befasuar nga kjo çështje, ne në preskonferencë paralajmëruan që do të bllokojmë çdo gjë. Se fundit parlamenti është institucioni ku dorëzohen propozim ligjit. S'ka që dorëzon parlamenti. Dhe ne dorëzojmë propozim ligj. Dhe ti me bllokim ma merr të drejtën edhe për debat. Ti ma merr të drejtën edhe për ngritje të temave dhe çështjeve. Nëse ti po bllokon, po bllokojmë edhe ne. Nëse ti ja jep vetes të drejtë që të seleksionosh
dhe të kategorizosh hallet e qytetarëve, atëherë po ja jep atë drejtë edhe vetvetes. Ti po bllokoj edhe unë. Dhe ne kemi thënë në mënyrë shumë qartë. Dhe kur filluan bisedimet, faktikisht kur ofruan bisedimet me kryeministrin Zaev për punën e shtetësisë, VMRO dopo mëneja i tërhoqi amendamentet që e kishte dorëzuar për bllokimin e ligjit për shtetësi, në shenjë vullnetit mirë, ne si koalicion i tërhoqëm amendamentet e tona që i patëm dorëzuar për bllokimin e ligjeve që dalin nga pakoja e 5 ekonomike dhe një ligj i mbetur nga pakoja e 4, që janë ligje anti-Covid që kanë të bëjnë me subvencionet të personave të varfër, personave, fëmijëve jetim, që kanë vështirësi ekonomike, sociale nga pandemia, kështu më radhë. Ne kemi thonë që në varësi prej zhvillimeve me ligjin për shtetësi, ashtu do të veprojmë edhe ne. Besoj se do të gjejmë zgjidhje për shtetësinë dhe do të zhbllokohet edhe parlamenti. Me alternativën, do të shkoni në zgjedhje bashkë në zgjedhjet lokale, zgjedhjet tashme? Po, ne më vetë që llogarisim vetën një koalicion shumë të konsoliduar, e llogarisim vetën një koalicion që do të shkon shumë më gjatë se sa mendojnë kundërshtarët tonë. Ne kemi një bashkëpunim shumë cilësor me alternativën në të gjitha nivelet, qoftë në nivel të partive, në nivel të deputetëve, në nivel të strukturave lokale, dhe jemi shumë të interesuar që ky koalicion të vazhdojë, pavarësisht zërave që kanë qarkulluar në opinion, nëpër media, që ka presion të vazhdueshëm që të ndodhë çarja mes këtij koalicioni. Vërtet është, presioni ka qenë permanent. Presion ka pas edhe thirrje ndoshta edhe ndaj një deputeti tonë të caktuar, po të gjitha këto nuk kanë dhënë parasysh. Pra bisedohet për personalitete që kanë mendime të konsoliduara politike, kanë vidhje të lartë politike, kanë respekt ndaj qëllimeve të veta, flas për koalicionin, që i kemi vendosur përpara dhe jemi të vendosur që të vazhdojmë kështu, sepse kështu kanë dashur shqiptarët. Ky koalicion u dëshmuai i suksesshëm dhe unë jam shumë i bindur që ky koalicion do ta sjellë ndryshimin në Maqedoninë e Veriut. A mund të mendoj me pas edhe zgjedhje lokale dhe parlamentare bashkë? Ne kemi thonë që do duhet sa më parë Maqedonia të shkon në zgjedhje të parakohshme. Aq më tepër, kur me bindjet plotë themi që veçanërisht për pjesën shqiptare ka ndodhur një manipulim i madh zgjedhor dhe ata që janë sot në pushtet janë si rezultati i këtij manipulimi zgjedhor. Janë si rezultati i mbështetjes që e kanë nga sistemi. Janë si rezultati mbështetjes që e kanë nga sistemi gjatë malverzimeve me zgjedhje. Dhe për atë arsye nuk kanë fuqi politike. Kurtojnë Mickovski dhe Zaevi që për shtim regjistrimin, të janë të detyruar mos me boza. Nuk kanë kapacitet, me thonë nuk për shtim regjistrimin. Për të ngritë zërin, sepse këto e dinë se me manipulim kanë ardhur pushtet. Pra, po them një mozaik i gjerë i shumë faktorëve që na ka detyruar të kërkojmë zgjedhje të parakohshme, dhe ne besojmë se do të ishte mirë për vendin që të mbahen së bashku zgjedhjet e parakohshme parlamentare me ato lokalet, por nuk kemi faktorit që vendosim ne. Ku janë sot shqiptarët në politikën rajonale? Natyrisht, shqiptarët sot janë shumë më mirë në politikën rajonale se sa kanë qenë, po janë larg potencialit që ne dëshirojmë si kombë. Sot Shqipëria është vend antar i NATO-s. Sot e kemi NATO-n prezente në Kosovë. Faktikisht NATO-ja është mbroja e Kosovës. E kemi Maqedoninë e Veriut si vend antare të NATO-s. Dhe këto pozicione geostrategjike duheshte që ta materializojnë shqiptarët për ta zhvilluar kombin si tërësi. Me sa jemi duke i shfrytzuar ne këto mundësi, mendoj që shumë pak. Shumë pak për arsye se as fqinjet tanë nuk po flejnë. Ju po e shihni një Serbi që realisht
ka një ecje të rëndësishme në diplomacinë ndërkombëtare. Serbia mon nuk është ajo Serbia e viteve 98-99, po e shohim që gradualisht kanë filluar që të rikthejnë pozicionet e veta diplomatike dhe pozitat e Serbisë në bisedimet për çështjen e Kosovës nuk janë të 99-s, po janë shumë më të avancuara, shumë më të konsoliduara. Dhe ndërkohë që baj bindjen tek ne shqiptarët, qoftë Shqipëri, qoftë Maqedoni, qoftë në Kosovë, ne më shumë prioritet për japim kështu garës së brendshme se sa konsolidimit kombëtar në tërësi. Nëse e analizojmë shqiptarët ku jetojmë dhe për këto vise, neve Zoti na ka furnizuar me tana të mirat. Na ka furnizuar me det, na ka furnizuar me klimë të mirë, na ka furnizuar me tokë shumë qellore, na ka furnizuar me tokë shumë të pasur me miniera. Do të thonë ne kemi të gjitha elementet që me u zhvillu si kombë dhe me qenë faktor vendimtar spaku për rajonin ku jemi ne. Po si duket për politikanët tanë, gjithandej, prioritetet janë të ndryshme, nuk janë këto. Prioritetet janë të ndryshme dhe mendoj që do duhet të ndryshon butëkuptimi mbi politikën dhe ky ndryshim do të qenë ndryshim në qasjen e individëve edhe ditën e zgjedhjeve mbi përcaktimin e prioriteteve se ku t'japin votë. Mendoj që për shëndetin e demokracisë dhe për zhvillimin e kombit është i shëndetshëm me riciklimi i gjeneratave. Politika shqiptare në përgjithësi, Shqipëri, Kosovë, Maqedoni të Veriut, të jetë në të ardhmen më e konsoliduar në kuptimin e filozofisë politike, e ngritjes së vetdijes politike dhe të bëjë një seleksionim më kombëtar, më intelektual të prioriteteve të saj. Pra, prioritetet që në mirëqenia e përgjithshme kombëtare, zhvillimi i kombit dhe vetvetiu pastaj edhe individët si pjesë e kombit do të jenë me mirëqenie më të mirë, me standard më të mirë, do ta duan shtetin më shumë, do ta duan kombin më tepër dhe do të jenë gjendje që të bëjnë më tepër për kombin. Dhe pyetja e fundit, para ca ditësh përfunduan zgjedhjet parlamentare në Shqipëri. Cili është komenti jot? Fitoi sërish Edi Rama, pasoi debakël presidenti Meta. A i keni prit një përfundim të tillë? Qytetarët shqiptar në Republikën e Shqipërisë e kanë bërë vlerësimin e tyre. Mendoj që ato janë më të thirrurit për të bërë vlerësimin e politikbërjes në vend. Dhe ata me verdiktin e tyre vendosen që të vazhdojnë qeverisjen e Edi Rama. Nuk jam shumë i bindur nga këtë distancë gjeografike, nuk jam shumë i bindur që shqiptarët atje kanë vendosur që të vazhdoj Edi Rama për shkak të Edi Ramës, sa që kanë vendosur që të vazhdoj Edi Rama për shkak të alternativave. Si individ po flas, ndoshta jashtë edhe petkut politik, partijak, edhe petkut të funksionit që e kam të deputetit sot, për shembull është i palejushëm konfrontimi verbal i cili do politikan shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Absolutisht. Cili do, qoftë në Malzi, qoftë në Preshevë, qoftë në Maqedoni, qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri. Kushdo qoftë ai, konflikti, dueli verbal i përfaqësuesve tanë me një shtet me demokracinë më të madhe në botë, me eksportuesin më të madh në botë të vlerave demokratike, me rojtarin në rezervë të padrejtësive që e bëhen sidomos popujve të vegjël, me shtetin që ka ndikim thelbësore në ekzistencën tonë si kombë, është e palejuar ajo. Zotëri Elmiaziri, faleminderit për pritjen, për kohën që e keni dhënë dhe për intervistën. Isha i nderuar, faleminderit shumë që jem në mesën e personave që ju i keni përzgjedhë
që të bashkë bisedojmë. Dera e banesës sime është e hapur për çdo dashamir, për çdo kënd që ka dëshirë që të ndrojmë dy muhabete. Nderi është i imi, faleminderit shumë dhe shpresoj që të shifemi edhe për raste të mira për promovim të ndonjë projekti, ndonjë ideje për të mirë të qytetarëve. Faleminderit shumë edhe një herë.